Well, my, uh, good... Projekti i Muzeut Arkivor të Shqipërisi prezentuar në simpoziumin e muzeve në Stambol u vlerësua nga drejtuesit e muzeologjis nga Shëbëaja e deri në Japoni. Kjo ishte hera e parë që arkiva shqiptare me rënin pjes në këshilin kombëtar të muzeve. Drejtori arkivës shqiptare Ardit Bito flet për krimin një kompleksi të mirë fillë kulturor. Uh, Përmban tri pjesë kryesore. E parë është dyshemeja që ka si fabul nga pas të emelet mitë të cilët ecim, Me shperje të shkurta të personaliteteve shqiptare më të rëndësishën për gjatë historisë, të shkruarë në gjamin bitë të cilin mund të ecni. Në ambjente e muzeot arkivor që pritet të hapë dyër sa afërmi, historia dhe trashegimia dokumentare e kompit u përcolën teknikat interaktive duke përquar informacion për mes bavitjes. Main, I par ishte kodiku i beratit dhe dytë është deklarate pavarsis të cilën ne nuk e kemi, por arkivat kanë shdo gjë ndaj e vendosëm me qenë se historie deklaratës e pavarësisë së Shqipërisë është interesante. Ajo është umër në viti 1929 dhe shumit se njërezve nuk e din se si ishte në të vërtet deklarata, sepse pandehnin për originale një riprodhim të viti 1937 kretë të ndryshëm. Pjesë e projektit ishte dhe krijimi një hapësirë sudimin në naturë dhe kinemaja hapur për 150 vëndesh në oborin rrethuës të godinës e arkivës.